Unë nuk mund të them që është 100% kështu, por t'jeni sigur që padiskutimisht ka ndikimin e vetë. Edhe po themi në gjendjen, po themi shpirtërore, apo të mënyrës se të bërës politik të një deputeti, apo të një politikanit të opozitës sot. Edhe kjo është realitet të cilët ne po jetojmë. Edhe unë nuk mund t'jem as qorë, as shurët, edhe t'jem njëri të cilët nuk mund t'a njohë realitet. Por, po kam thënë dhe një gjë tjetër, që kjo nuk është përfaj as njërit, as të zotit Rushaj që iku, as të zonjës Duma, apo të një deputetit tjetë të gjithë që ne jemi këtu. Po këtoj realitet sot, i kësaj opozite është në sajtë të dy personave. Njëri për një person të cili nuk bë kur kryetar i vërtet i Partisë Demokratike, edhe tjetë që nuk iku as njëherë nga kryetar i Partisë Demokratike.